Të hënën në mbrëmje, hakerat iranian të veçuajtur Homeland Justice paralajmëruan se pas sistemit Teams, kanë siguruar të dhëna edhe nga sistemi Deep Sea që menaxhon policia. Është hapur kutia e Pandorës, qeveritë arrogante vazhdojnë dëshpërimisht të mohojnë të vërtetën. Por hetimet e prokurorisë të Tiranës kanë zbuluar se postimet e hakerave bëhen me IP nga Hong Kongu, Rusia dhe Britania e Madhe. Për këtë, me një vendim gjyqësor, autoritetet shqiptare kanë nisur letër porositë për sekuestrimin e këtyre të dhënave në këto shtete, pasi përbëjnë sekret. Hetimi po ashtu ka zbuluar se sulmet si ai ndaj akshit, por edhe sistemeve të policisë janë kryer me të njëjtën tipologji dhe nga i njëjti burim. Në Shqipëri kjo çështje po hetohet për 4 akuza: përgjimi palishëm i të dhënave kompjuterike, ndërhyrje në të dhënat kompjuterike, ndërhyrje në sistemet kompjuterike dhe keqpërdorimi i pajisjeve. Shqipëria ra prej sulmeve kibernetike më 15 korrik dhe 9 shtator të këtij viti, ku u sulmuan portalet shtetërore të shërbimeve online, të cilat nuk funksionuan për disa ditë.